Përshëndetje. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju informon rreth situatës epidemiologjike në vend të 24 orëve të fundit. Vijojnë testimet në laboratorin e virologjisë të Institutit të Shëndetit Publik, hetimi dhe gjurmimi aktiv i rasteve në terren. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 270 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe kanë rezultuar pozitiv 48 raste. Kryesisht kontakte të personave të konfirmuar më parë pozitiv, por ka dhe shumë raste të reja të cilët janë në proces hetimi. Në Tiranë, Kruj, Fier, Durrës, Kamës. Shpërndarja e rasteve të reja është si vijon: 24 raste në Tiranë, 8 në Kruj, 4 në Durrës, 3 në Fier, 2 në Lezhë, 2 në Puk, 3 në Kamës, 1 Gjirokastër, 1 Elbasan. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 5 qytetarë dhe aktualisht më shumë se 70% e të prekurve që nga fillimi i epidemisë janë të shëruar. Por vijon të ketë shtrime në spitalin infektiv. 52 është numri i pacientëve të shtruar, 7 janë pacientët në terapi intensive dhe ndërmjet tyre njëri i intubuar. Në vendin tonë, aktualisht janë 389 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Kruj. Ditët e fundit është vënë re rritje e numrit të rasteve në disa aktivitete biznesi, në institucione të ndryshme, në ceremoni mortore dhe grumbullime. Ndaj, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apelon qytetarët dhe bizneset që në mënyrë strikte të respektojnë zbatimin e masave të rekomanduara, distancën fizike, përdorimin e maskave në ambjente të mbyllura dhe në shërbim, dhe kur nuk është e mundur të ruhet distanca. Higjiena personale, dezinfektimi i ambjenteve, aerosja e tyre në mënyrë që të kufizohet përhapja e COVID-19. Inspektorët e task forces do të vijojnë kontrollet në çdo subjekt, në çdo institucion apo biznes tregtar të çdo lloji për zbatimin e protokolleve të sigurisë. Do të vijojë bashkëpunimi me policinë e shtetit për zbatimin e karantinës së qytetarëve të konfirmuar pozitiv pa shenja, por që duhet të respektojnë izolimin. Shkelja e rregullave nga kushdo do të konsiderohet si rrezik për jetën dhe shëndetin e të tjerëve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ka edhe një herë një lutje për qytetarët dhe bizneset të tregojnë kujdes sepse virusi është ende mes nesh. Mos neglizhoni shenjat e sëmundjes. Nëse dyshoni për shfaqje të tyre, kontaktoni me mjekun e familjes ose numrin unik të urgjencës kombëtare 127.